Të gjesh vetëm të moshuar në fshatrat e qarkut Dibër është kthyer në normalitet pas braktisjes masive që u është bërë jo vetëm nga të rinj, por edhe nga banorët e tjerë. Në Maqellar takojmë Pëllum Gjonin, 79 vjeç, i cili është i vetëm në hapësirën mes banesave të braktisura. 79 vjeçari është skeptik për ata të cilët janë larguar ndër vite që do rikthehen një ditë. Sipas tij, shkaqet e largimit të tyre janë të qarta nga mungesa e ndërtimit të jetës, me çmimet e larta e deri tek mosarritja e pensioneve për të përballuar jetesën. Ikën fëmijët shkojnë në Itali, në Gjermani, që kanë shku, edhe kanë marrë fëmijët me vete. S'ka ndërmend s'kenë se fëmijët po të marrin me vete, ata do shkollohen atje. Nuk vinë ma këtu në Maqellar. Dhe kështu që mu se mendoj të vinë rrallë dhe njohën. Po popullimi vendet njerë kër u hapë, që shkojnë fëmijët e tje, planifikon të punojnë paka që se kishtë të ardhë më shumë të Italia, në të bëjnë një ndërtesat, bëjnë një dyqan. Këto i ngrejtën rrogat më shumë se në Itali, ata çmimet e buks, e të ushqimeve, krejt çmimet i ngrejtë, me pjena kimike, me traktor që laron tokën, 20.000 lekë është një shkep me. E freza njëna tjetra, se ali verdin të mbë, sa mbellish tokën kotë. Majmë një lopë sa për ta pas për fëmijët një për këtjumështë. Nësa duket svjekush ma këto. Jo e di ramat të jetë me sa liberishëm, po anë e tjera të jeni shok të atime, svit ma këto. Nga ana tjetër, 79 vjeçari thotë se dikur lagje e tij kishte mbi 400 banor, ndërsa sot nuk ka mbetur më shumë se 20%, ku edhe ata janë të gjithë të moshuar. Rreth 80 shtëpi. 80 shtëpi ka 5.400 vetë bëshim këtone. Shqyrë se ku jenë, shkofish njerës këtu për rrugë, s'ka asë njeri. Kam buka një shpëj kanë ardhë, që ka po shpëj të reja atë, për kush të reja atë. Për ki e bjevu atë, regulloj të, s'ka njeri, asë njeri nuk është. Nga këta, në këtë lagjen që mund këto, 70 vetë kanë marrë familjet e vetat e poshtë. Çdo shpëj kanë marrë fëmijët me vete. Këto këta pjesë që kanë ngel me një, s'ka më shumë. Derë për derës që s'ka njerës. As 20% e popullit nuk jemi këto. Të moshuarit e mbetur në fshatra thuajse janë vetëm ata që nuk mund të shkëputen prej tij, edhe pse fëmijët mund t'i kenë në emigrim.